Përshëndetje të ndruar shikues dhe mirë se erdhët në magazinin informative Info Plus. Përveç lajmeve kryesore të ditës, do të flasim për mesazhet e ditëve të fundit të emisarëve Lajçak dhe Escobar, shëndetin mendor dhe kërkesat e ish-punëtorëve të rilindjes sa i përket të ndarjes së 20%-shit. Ndjekim në fillim zhvillimet e orëve të fundit. Jo, nuk e kam atë draft mbi tavolinë sepse është fake news. Pra, nuk është e vërtetë që ekziston një draft i shtetit gjerman që i është dorëzuar institucioneve të Republikës së Kosovës, dhe as nuk do të ketë të jemi qartë, për shkak se qëndrimi i partnerëve tonë është i qartë në kontekstin që ata nuk thonë vetëm se me lojeni asociacionin, por edhe pjesa e dytë e kërkesës e shumë e rëndësi, e përmendin që asnjë veprim i tillë nuk duhet të jetë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës dhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Në takimin që kishim me sekretarin Blinken në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai e rikonfirmoi që nga Kosova nuk do të kërkohet asgjë që do të bie ndesh me vendimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës. Mos të harrojmë që mbi 90% të serbëve që jetojnë në Kosovë tashmë i kanë targa RKS. Pra e respektojnë ligjin dhe respektojnë parimin e barazisë para ligjit për të gjithë, pavarësisht etnisë. Pra ekziston një grup i vogël i serbëve që akoma nuk e kanë bërë kënd ndryshim dhe shumica dërmuese nuk e kanë bërë për një arsye të vetme, sepse ata kërcënohen nga banda kriminale. Banda kriminale që paguhen dhe mbështeten politikisht nga Aleksandar Vučić. Dhe tani shtyrja e vazhdueshme në një farë mënyre nënkupton që po tolerohen këto kërcënime të bandave kriminale në raport me serbët lokal. Kemi ndjekur deklarimin e prezidentes së vendit Vjosa Osmani, e cila ka mbajtur një konferencë për media një ditë para fillimit të forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë. Siç e dëgjuat, ajo ka njoftuar se një adresim të veçantë do të ketë edhe sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Prezidenti ka folur pra edhe për qarkullimin e një draft gjerman për asociacionin. Sipas saj, ajo është lajm i rëndë dhe se asnjëherë nuk u është dorëzuar institucioneve të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka ftuar sot në takim opozitën për të diskutuar për çështjen e dialogut me Serbinë. Ftesës i është përgjigjur vetëm kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj me bashkëpunëtor. Ndërkaq takimin e kanë refuzuar kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi dhe ai i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku. Haradinaj pas takimit me Kurtin tha se marrveshja finale Kosovë-Serbi duhet të ketë vulën e Amerikës. Tema ishte marveshja finale me Serbin, pra marveshja për një ojërë reciproke. E diskutum procesin, e diskutum marveshjen vet, e diskutum sfidat që i ka Kosova në këtë proces. Pra ishte një takim mui mi thonë me përmbajtje, përshka se kem diskutur, pra e them edhe njëherë, përmbajtje në një marveshje potenciale, pra Kosovë-Serbi. Në diskutim për këtë nenet e marveshës, pra për të gjitha nenet, për preambullën, për nenet, kemi provu me dhanë kontributin tonë, si aljans, në mënyrë që Kosova pra edhe në këtë proces të arrijë sukses. Besoj që duhet vazhdojmë matutje pra bashkë me alatet tonë, në të rast me Amerikën edhe me alatet evropianë. Ajo që besoj që është e rëndësishme që në këtë proces, pra edhe ky proces duhet ta ketë edhe vulën e Amerikës, jo vetëm për krahin e Amerikës, pra për të qenë ky proces garanca plota, duhet nënshkruhet faktën edhe nga niveli i njëjtë amerikan. Pra, Bashkimi Evropian i ka kërkuar Kosovës 10 muaj afat shtesë për regjistrimin e veturave me targa serbe. Sipas dhënësit të BE-s Peter Stano, është e rëndësishme që të jepet kohë e mjaftueshme zbatimit të këtij plani. Podium. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka konfirmuar se BE kërkon nga autoritetet kosovare që për 10 muaj të shtyejnë afatin për regjistrim të automjeteve me targa serbe. Ndonë se cilëson legjitim vendimin e qeverisë së Kosovës,
Stano me gjithatë nënvizon së është rëndësishme që t'i jepet kohë mjaftueshme zbatimit të këti plani dhe të përgaditit dhe implementohet në konsultim të ngusht me qytetarët e prekur dhe në përputhje me standardet dhe praktikat evropiane. Konkluzionet e marveshjes e lirisë e lëvizjes nga viti 2016 përfshinin afate kohore për i regjistrim të cilat duhet të ofrojnë udhëzime. Prandaj që nga fillimi i këti procesi ne i kemi rekomanduar qeverisë e Kosovës që të vendos një periudhë 12 mujore për riregjistrim. Duke ndjekur të njëjtin arsyetim, tani po kërkojmë nga qeveria e Kosovës që të shtyejnë afatin ekzistues për 10 muaj, ka pohuar Stano në një përgjigje me shkrim. Kjo shtrirje sipas tij do të mundësonte një fushat informative dhe konsultime më thelpsore si dhe gjithëpërfshirëse me popullatën e prekur. Njëkohësisht, pohon zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano, kjo do t'i mundësonte Kosovës që të gjithë sërbëve të vendit në veri të lëshohen letër njoftime dhe patente shoferit të Kosovës. Duhet të shmanget për shkallëzimi i tensioneve dhe potencialisht dhuna në veri të Kosovës. Kjo është një rëndësie të veçantë në kontekstin aktual geopolitik e në funksion të ruajtjes e stabilitetit në rajon, ka porositur zëdhënësi Peter Stano. 6 vendet e Ballkanit Perëndimor kanë arritur të përfundojnë 3 marrëveshje të cilat mundësojnë lëvizjen me ID në vendet e Ballkanit Perëndimor, njohjen e diplomave universitare dhe pranimin e punëtorëve nga rajoni. Kjo u bë ditur nga Ministria e Jashtme Gjermane, Annalena Baerbock, në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor, në të cilën po merr pjesë edhe Ministria e Jashtme Donika Gërvalla. Krye diplomatia gjermane bëri të ditur se këto marrëveshje do të nënshkruan në samitin e Berlinit më 3 nëntor. Baerbock ka folur edhe për liberalizimin e viza për Kosovën, ndërsa tha se Bashkimi Evropian duhet të realizojë këtë premtim. And this is why I call on my European friends here at the table, but at the European Union. Ne si Bashkim Evropian duhet i realizojmë gjërat që i kemi premtuar për një kohë të gjatë, si që është liberalizimi i vizave për Kosovën. Javën e kaluar, Komisioni Evropian në rikonfirmoj rekomandimin nga viti 2018 për të ecur përpara. U bëj thirrje partnerve ndërkombëtar që përfundimisht të japin dritën një shile. Kemi dhënë një premtim dhe si Bashkim Evropian duhet ta realizojmë atë. Wir erwarten aus dem heutigen Treffen, aber insgesamt auch aus dem Berliner Prozess. Nga takimi i sotëm, por në përgjithësi nga procesi i Berlinit, pa dyshim që presim një bashkëpunim të theluar në rajonin tonë. Ne gjithashtu presim që procesi i Berlinit të marrë një vrull dhe dëshirojmë të shprehim njohjen tonë qeverisë gjermane për rifillimin e procesit. Integrimi i rajonit në BE dhe integrimi evropian-atlantik është shumë i rëndësishëm. Qeveria e Kosovës ka mbajtur mbledhje elektronike në të cilën ka miratuar 2 vendime për ndarjen e 19 milion eurove për zbatimin e pakos për ringjallje ekonomike. Me vendimin e parë janë ndarë 5 milion euro për të kalimin e krizës energjetike në kuadrë të pakos për ringjallje ekonomike. Ndërkaq me vendimin e dytë janë ndarë mjete bugjetore në shumën prej 14 milion eurosh për mbështetje të likuiditetit familjar. Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me menaxhimin e krizës energjetike nga qeveria e Kosovës ka intervistuar kryeshefin financiar në KESKO, Ermal Koci. Ai bëri të ditur se kriza energjetike filloi nga gushti i vitit 2021 dhe se sipas tij KESKO ka rreth 45 milion euro borxhe ndaj KEKU-t. Sektori është përballë me një krizë shumë fort energjetike. Sinjalet e kësaj krize ne i kemi pa që nga gushtje i vitit kaluar në 2021. Mbas pandemis, që patëm një pandemi që të ishtë indikoj gjithë sektorët, edhe kjo kriza kërkesa e tepër që gjatë pasem e luftën me invazimin në Ukrainë, ka ndodhë në sektorët diçka që ka qenë pa parashikueshme. Kemi parë çmime që kanë shku 1200 euro për megavat. Askush nuk e ka prit që të ishet një ka që më shpet. Kështu që viti 2021, si dhe mos periula nëntorit edhe dhëtorit, ka që ishte shumë atraktive, shumë sfiduse për gjithë sektore. Edhe ne kemi pas vetëm një qëllim që së bashku, duke bashkunu, me vullnet të mirë mund të dalin nga kjo krizë. Detyrimet që kanë lindë
nga Keku ka qenë për këtë arsye, sepse importi që kemi bërë vetëm për ato 2 muaj ose për periudhën nga nëntori deri në mars të vitit 2022 kanë qenë vlera shumë të larta, kindra miliona euro. Partia Social-Demokrate ka zhvilluar një aktivitet simbolik tek hyrja ndërtesës së kuvendit, ku kanë vendosur një mbishkrim me të cilin e quajnë jo demokratik këtë institucion. Nol Nushi nga kjo parti ka kritikuar qasjen e kuvendit për mos diskutim në seancë të projekt ligjit për faljen e gjobave të shqiptuara gjatë pandemisë. Sipas tij, projekt ligji po refuzohet për inate politike. Përgjatë 20-25 ditëve kemi mbledh më shumë se 11.000 në nënshkrime të qytetarëve për faljen e këtyre gjobave. Në këtë mënyrë ne kemi nisë një nismë legislative dhe e kemi dërzu kuvendit. Kjo është vetëm njëra nga format që shbëhen ligjet në Kosovë. Pra, ligjë në Kosovë ka drejt propozoj presidenti, deputetet dhe qeveria. Pjesa e fundit që kanë drejt të propozojnë ligjë janë qytetarët. Kjo nisë me tilë është vetëm hera e parë në historinë demokratike të Kosovës që një ligjë propozohet në kuvend nga qytetarët. Dhe kjo u zvarrit më shumë se një vit e gjysë që të trajtohet. Nuk ishte qare proceduralisht pa u trajtu, shkuam në Komisionin Parlamentar për ta trajtuar këtë projekt ligjë, u refuzuam në blok nga deputetet të pushtetit, të cilët pa asnjë argument nuk e votuan këtë dhe e refuzuan për shkak të inateve të tyre politike tashmë të njohura. Këshilli drejtues i Universitetit të Prishtinës e ka shkarkuar sot nga detyra rektorin Naser Sahiti. Këshilli drejtues ka njoftuar posot se konkursi për rektor të UPS do të shpallet të hënën. Lajmin për medje për shkarkimin e rektorit e ka konfirmuar Arbresha Nela, zëvëns kryesuese e këshilli drejtues pas përfundimit të mbledhjes, ndërsa ushtruese detyre e rektorit është emruar Luljeta Plakolli Kasumi. Pro shkarkimit ishin 8 antar të këshillit drejtues, ndërsa një ka abstenuar. Këshilli i prindërve i Kosovës është shprehur edhe sot kundër mësimit të shtunave. Nëpërmjet një reagimi në Facebook, këshilli vlerëson se fëmijët kanë të drejta të cilat obligohet të mbrojë. Në reagim thuhet se djemë vajza në çdo komunë relaksohen në fundjavë me vizita familjare, ecje në natyrë, lexim sipas dëshirës, lojra kompjuterike e plot aktivitete të tjera të moshës. Janë 2 ditë shumë të rëndësishme për ta të marrin knatësi, të luajnë e bëjnë çka të duan vetë, të garojnë dhe sfidohen me aktivitete jashtëshkollore, thuhet ndër të tjera në reagimin e këshillit të prindërve. Me kërkesë të prokurorisë speciale, gjykata themelore në Prishtinë ja ka caktuar masën e paraburgimit një ish polici të viteve 1990 për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale krime lufte kundër popullsisë civile shqiptare në rajonin e Istogut. Sipas njoftimit të gjykatës, kjo vepër sankcionohet me ligjin në fuqi në kohën e kryerjes së veprës penale. E gjyqtari i procedurës paraprake kërkesën e prokurorisë speciale për caktimin e masës së paraburgimit e ka aprovuar si të bazuar dhe të njëjtit i ka caktuar masën e paraburgimit në kozgjatje prej 1 muaji. Gjudistja Nora Gjakova tashmë është në gjysmë finalen e Grand Slamit në Abu Dhabi në Emiratet e Bashkuara Arabe. Gjudistja Gjakova në çrekfinale mundi Gjorgjanën Eteri Liparteliani. Nora edhe në një duel me Gjorgjanën shfaqi formë të lartë, duke qenë më i mirë dhe duke siguruar gjysmë finalen e këti evenimenti të madhë sportiv. Nora në finale takohet me Mimi Hu nga Korea e Jugut. E kampionët e judos Driton Kuka dhe Majlinda Kelmendi i kanë vizituar krerët e ushtrisë shlirimtare të Kosovës në Hagë. Kuka në përmjet një postimi në Facebook ka shkruar se bashkë me kampionën olimpike Majlinda Kelmendi kanë takuar krerët e UÇK-s. A i tha se me së cilin kanë biseduar për sfidat sportive, por edhe për ngjarjet historike të popullit tonë, ndërsa shtoj se besojnë fuqishëm në pafajsin e tyre.
Përdrisa në Ukrainë po zhvillon luftime, inteligjenca e SBA-s thot se personeli ushtarak iranian vizitoi Krimin, ndërkaq që Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe kanë njoftuar për sankcione kundër Iranit, pavarësisht se zyrtari iranian thonë se e respektojnë integritetin territorial të Ukrainës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë se personeli ushtarak iranian vizitoi Krimin për të ndihmuar Rusinë në shënjestrimin e infrastrukturës civile të Ukrainës me dron. Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe kanë njoftuar veçma sankcione të reja ndaj Teheranit, i cili mohon çdo përfshirje në luftë. Në anën tjetër, pavarësisht bashkëpunimit të tij me Rusinë, Irani respekton integritetin territorial të Ukrainës, pohoi ministri i jashtëm iranian në një telefonat me kryet diplomatin e Bashkimit Evropian, Joseph Borrell, në të cilin ai mohoi gjithashtu se Teherani i kishte ofruar Moskës dronët të përdorur në sulmet vdekjeprurëse në Kiev këtë javë. Në Ukrainë të paktën 6 persona janë vrarë dhe 10 të tjerë janë plagosur në 24 orët e fundit nga sulmet me raketa të Ukrainës në rajonin lindor të Luhanskut, thonë zyrtarët pro-rus në territorin e pushtuar. Ata pretendojnë se sulmet u kryen nga forcat ukrainase duke përdorur sisteme raketore amerikane HIMARS. Ndërkohë Ukraina ka përfunduar zhvarrosjen e trupave në varrin më të madh masiv të zbuluar pas tërheqjes së trupave ruse nga qyteti lindor Lyman, tha policia ukrainase. Sipas tyre 146 trupa u zhvarrosën, nga të cilët 111 ishin civil dhe 35 ushtarak. Së fundi, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka akuzuar Rusinë se po përgatitet të hedhë në erë një dikë në një hidrocentral në Ukrainën jugore, gjë që do të çonte në një katastrofë në shkallë të gjerë. Kandidatët për pasimin e Liz Truss si kryeministre e Britanisë së Madhe kanë kohë deri të hënë në orën 14 për të marrë mbështetjen e 100 deputetëve për të kandiduar. Gara shpejt për kryeministër në Britani të Madhe do të shohë një kryeministër të ri të shpallur brenda një jave me vendimin në duar të deputetëve konservator dhe ndoshta anëtarëve të Partisë Konservatore. Askush nuk e ka shpallur ende synimin për të kandiduar, por Rishi Sunak dhe Penny Mordaunt shihën si pretendent. Një rikthim nga Boris Johnson, e cili dha dorëheqje në korrik pas një sër skandalesh, është gjithashtu një mundësi reale, sipas themeluesit të Conservative Home. Udhëheqësi i laboristëve Sir Keir Starmer dhe partitë tjera opozitare kanë bërthirje për zgjedhje të mënjëhershme të përgjithshme. Truss dha dorëheqjen të ajndën pas një rebelimi nga deputetët konservator, duke e bërë atë kryeministrën me mandatin më të shkurtër në Mbretërinë e Bashkuar. Duke folur jashtë Downing Street, ajo tha se nuk mund të dorëzonte mandatin në të cilin u zgjodh nga anëtarët e partisë saj konservatore. Liz Truss dha dorëheqjen si lider e partisë konservatore pas një buxheti të dështuar të uljes së taksave që tronditi tregjet financiare dhe çoi në një revolt brenda partisë saj. Truss në një deklarat jashtë Downing Street tha se kam përcaktuar një vizion për një ekonomi me taksat e ulta dhe me rritje të lartë që do të përfitonte nga Brexit. Dorëheqja e saj vjen pas një takimi me Graham Brady, politikani konservator që është përgjegjës për votat dhe riorganizimet e leadershipit. Shumë vende të Bashkimit Evropian i kanë ndërmarrë tashmë masat për kursimin e energjisë elektrike. Shumë vende kanë vendosur që dritat nëpër objektet publike të fikin nga ora 22. Bashkimi Evropian ka kërkuar nga vendet anëtare që deri në mars të vitit 2023 ta ulin konsumin e energjisë për 15%. E Ukraina, përveç luftës, po përballet edhe me reduktime për shkak të sulmeve të Rusisë ndaj infrastrukturës energjetike. Vendet evropiane po përpiqen të përballen me krizën energjetike që po vazhdon, e cila bëri që çmimet të rriten së tepërmi, ndërsa bizneset, por edhe konsumatorët, nuk po mund të këndellen nga rritja enorme e çmimeve. Shumë vende tashmë kanë nisur në forma të ndryshme të kursejnë energjinë elektrike. Nga fundi i shtatorit, kryeqyteti i Francës, Parisi, ka bërë të ditur se pak para mesnatës do të ndalen dritat që e ndriçojnë ikonën e Parisit, kullën e Eiffelit. Parisi ka bërë të ditur se edhe në shumë institucione tjera, si në ndërtesën e bashkisë, kullën e Shën Zhakut, por edhe muzet e qytetit, nga ora 22 do të ndalen dritat. Edhe në sheshin Champs-Élysées, dyqanet nga të dy anët e sheshit do t'i fikin dritat nga ora 22 deri në ora 7 të ditës vijuese. Ndërsa Gjermania për festivalin e dritave ka vendosur që me qëllim të kursimit ta zvogloj numrin e ngjarjeve nga 60 në 35 krahasuar me një vit më parë. Megjithatë, porta e Brandenburgut për këtë festival është ndriçuar si zakonisht,
por për të kursyer energji, ka ndërmarrë disa masa si ndalimi i ndriçimit të ndërtesave publike. Festivali i dritave, sipas organizatorëve, si vjet ka shpenzuar për 75% më pak energji. Përgjatë gjithë Evropës, organet qendrore për edhe ato lokale u janë përgjigjur thirjeve për kursim të energjisë dhe për të arritur objektivin e Bashkimit Evropian për uljen e konsumit të energjisë për 15% deri në mars të vitit 2023. Të gjitha vendet antare kanë vendosur që temperatura e brendshme në përndërtesat publike të ullet për 1 grad Celsius, nga 20 në 19 grad. Ndërsa Ukraina, e cila po lufton kundër Rusis, tani po lufton edhe kundër krizës energjetike, pas sulmeve me raketa e dron që Rusia u bëri centraleve që prodhojnë energji elektrike. Reduktimet në Ukrainë do të mund të zgjasin nga ora 7 deri në 22, prandaj qytetarët janë udhëzuar që pajisjet e tyre t'i mbushin apo karikojnë deri në mëngjes, si dhe ka kërkuar nga qytetarët që të informohen nga portalet e operatorëve lokal për orarin e reduktimeve. Agjencia Kosovare e Privatizimit ka shpallur listën përfundimtare të punëtorëve të cilët i kanë plotësuar kriteret për përfitimin e 20% nga privatizimi, likuidimi dhe shpërndësimi i gazetës Rilindja. Por kjo ka ngjallur reagime dhe mospajtime të shumta. Ata që nuk janë pjesë e kësaj liste thonë se kjo listë është e papranueshme dhe jo ligjore. Për këtë temë do të flasim me zotri Zeqir Bekollin, ish drejtori gazetës Rilindja, që tashmë na është bashkuar në studio. Mirë se erdhe zotri Bekolli dhe faleminderit për prezencën. E dham edhe në hyrje kësaj bisede se ka pak ngacidhje shumë të rreth listës përfundimtare që e ka shpallur AKP. Mund të na tregoni më shumë për këtë shqetësim të ish punëtorëve të gazetës Rilindja? Në të vërtetë edhe ne si udhëheqje gazetës Rilindja jemi të pakënaqur me përfshirjen e të gjithë punëtorëve në procesin e 20%. Mirë po, defekti kryesor që ndron se Agjencia Kosovare e Privatizimit është duke punuar me të ligjet të unimikut të cilat i diskriminojnë punëtorët. Edhe ne, si ndërmorje Rilindja dhe si gazeta Rilindja, ne i kemi me kohë, ju kemi të regu se këto e ligjet diskriminuese dhe nuk i kanë diskriminu vetëm punëtorët tonë, po të qithë punëtorët që kanë kalu në përket proces të privatizimit. Ndërsa, disa zera që kohëve të fundit jenë paraqit, se gjoja lista është e papranueshme, lista është e pranueshme se gjithë punëtorët e gazetës Rilindja që kanë hy, që janë përfshin në list, të gjithë e meritojnë me marë, 20%. Qëndrimi i sindikatës e udhëheqjes gazetës Rilindja është se se cili punëtor që ka punuar, qoftë gazetar, qoftë pastrus, qoftë radhëtes, qoftë shofer, qoftë redaktor, kryeredaktor, drejtor, të gjithë e kanë të drejten njësoj për me marë 20%. Tërsa të gjithë punëtorët që ndodhen në listë, të gjithë e meritojnë. Ajo është shumë e pavërtetë. Ka raste që dikush nuk arrit të i plotësoj dokumentat me kohë, si duhet, ose është vënë, ose nuk ka ankuar në listën preliminare, do të thonë listën e parë, edhe kanë mbetur në jashtë, tash ekziston procedura gjyqësore që punë me realizu të drejtat e tyre. Sa ka qenë numri i punëtorëve që kanë qenë pjesë e gazetës Rilindja me që në listën përfundimtare të publikuar nga AKP janë 112 nëse nuk gaboj? Ne në AKP, praktikisht edhe BSPK, i kemi dërguar 232 emra dhe dosje, për këte kemi edhe dëshmi. Edhe nuk kemi lonë asni punëtor jashtë liste. Të gjithë ata që kanë shprej dëshiren, ne i kemi fut në listë. Madje, na kemi qenë pak edhe të padisciplinuar në raport me AKP-n, sepse nuk e kemi përfil listë urdhën e AKP-s, e cila ka kërkuar prej nesh që t'i reduktojmë listat në fillim. Ne kemi pas qëndrimin tonë. Po pse është ashtur të redukton me që numri ka qenë më i madh se sa ata që kanë kërkuar? Është obligim, është si pas AKP-s, është obligim që sindikatat e se cilës njësi fillimisht, do me thonë, të bëjnë reduktimin, pas taj një reduktim e bënë edhe BSPK-ja, e finalin e bënë AKP-ja.
Mirë po na i kemi dërzu, e kemi dërzu 232 emra, sepse kemi menduar se të gjithë e kanë të drejten për me morë 20%, sepse drejt, kanë përluar. E ashtë drejt kjo që të reduktohen numri atyre, si bëhet ky seleksionimi apo përzgjedhja? Tash tu existon një defekt tjetër, se në 31 janar 2002, administrator Ulmikut neve në kanë zirë me dhunë prej gazete, edhe na praktikisht kemi mbetë pa punë edhe është shujt ndërmorja. Ndërsa agjencia privatizimit po e merë vitin 2014 si vit kur është bo likuidimi, edhe të gjithë ata që janë pensionu dhe kanë vdekë, para 2014 kanë mbetë jashtëliste. Ndërsa gjithë këta që janë mërënë 2014 e tu e këndej, nëse kanë vdek, por edhe nëse kanë vdek, familjet e tyre kanë drejtën me realizuar drejt, edhe të si jenë pensionu, të më thonë kanë drejtën. Po është drejt kjo parforme e seleksionimit si pasjush? Kjo për neve është pa drejt, për fakti se këtu në momentin kër është mbyllë gazeta Rilindje me vendim të njanëshëm të Ulmikut, prej ati momenti edhe objektin e ka morë qeveria, prej ati atëherë kanë qenë ato institucionet e përkoshme me qeverise, prej ati momentit neve është doshtë me në dhonë 20%, dhe kjo nuk është foj i punëtuarve. Neve tash në kanë betur njerës edhe me 20 vite punë. Oshtë edhe mështë për shambull, kur një korespondent i ju një Hajdar Mekaj nga PEA, sot i ko prongat, shajet e prongave që është burgos, edhe në kanë betë jashtë liste. Kjo është një diskriminim. Po cilë është përgjigja e AKP-s institucion për këta persona që i kalon jashtë listës? AKP-ja po vazhdojnë me qëto ligjën të Ulmikut, e ka qitë prag 2014, edhe ne nuk jemi as qeveri, nuk jemi as kuvend, që mund të ndrojmë ato ligje. Ato duhet të ndrojmë qeveria. Por duhet ngritur zërin, sigurisht për të kërkuar drejtën e punëtorve edhe në këtë rast? Edhe në këtë rast, na kemi ngrit zonën, i kemi shpall ato ligjet me fuqin të tonë, pa pranushme, po neve s'na përfil kërkush. Zotri Begolli, aty përveç vrejtjev shumë ta që kanë po akuzojnë se ka pasur edhe zhdukje të aplikimeve. Ka pas mundësi të ndodhë kjo? Me që ju po thoni që i kini dorëzuar 232. Ka raste që janë ankuar për zhdukje të aplikimeve? Së është të vërtit. Asë që nuk është të vërtit. Ne, dikun, me 2017, e kemi hapë zyrën, e kemi pas një kontener në fërësit të Rilindjes, i kemi grumbullu dosjet, edhe dosjet fillestore është doshtë me i dërgu në bashkimin e sindikatëve të pavarura. Mirë për me që qeveria nuk i arketoj mjetet në AKP, se tash palatin edhe 5 sektore i ka morë qeveria, me që nuk i arketoj ato mjetet, atëherë dosjet të në kanë qëndru deri në qëshorë kanë qëndru në bashkimin sindikatëve të pavarura. Ato kanë qenë të gjitha komplet, dhe më thonë qështë ka kërku bashkimi sindikatëve të pavarura, ne i kemi dërzu ato mjetet. Plus, kësoj, ne kemi pos, si pas marveshës kemi pos, mjetet është doshtë dikun në mars qëshorë, me ne i pagu AKP-ja, a para viti të ri, qeveria i ka dhe mjetet në AKP për 20%, po është për njëve e pa justifikueshme edhe shumë e papranueshme pse ndodhë kjo zhagitje. Kjo ndodhë për arsye krejtë burokratike, në shta ka edhe në qëllim tjetër. Kur është dashur që të derdhen ato mjetet që ju të kojnë juve? Mjetet qeveria i ka derdhë para vitit të ri për 20%. Për objekte. Tek aplikantët? Për objektet, për objekte, mjetët e 20% që qeveria ka delë në AKP janë mjetët. Po tash na kemi edhe një problem tjetër. Cili është ajbu? Se ne kemi edhe 5 hektarë tukë, për cilat po mënohet AKP-ja, aty është e nëvëllbu me dhe komuna e Prishtines, po edhe qeveria që po hezitojnë me najbo disa dërëdhi edhe mësë me nadhon 20%, sepse është aset në veti. Edhe aty punëtore kanë të drejt. Kanë të drejt se nuk ka objekte. Ku gjindet ai lokacion? Ku gjindet lokacioni i këtyre 5.5 hektarë? Trulli kompleksit Rilindja. Përreth kompleksit Rilindja. 5.5 hektarë.
Dhe në këtë rast duhet përfitojnë edhe këta 112 punëtor që janë në listën përfundimtare, apo do të bëhet një gard tjetër në një farforme? Jo, këta që ka janë, të njëtit. Po, kës është pjesa tjetër e cila ka angu në gjykata që janë vënu, ose për arsye të ndryshme, dhe më thonë, shohim tash sa i nxjerrë edhe gjykata. Por ju po thoni që nuk ka mundësi që të ketë zhdukje të aplikimeve? Nuk ka zhdukje të aplikimeve, sepse dosjen, unë e di për ka nështë rasti, se unë dëgjova pak ma herët, ka qenë një intervist, unë isha në Shqipëri, e pash, edhe unë nuk i pranoj ato pohime të tyne, unë i kuptoj se ata të jenë zëmërum, mirë për dosje nuk ka pas, sepse ne e kemi listën e nënshkrum, e kemi nënshkru unë, si drejtori Gazetës Rindja, ka nënshkru edhe kryetari sindikatave, edhe ka nënshkru edhe zyrtari BSPK-s. Edhe komplet dosjet edhe ato kanë shku me AKP. E, unë jëmë interesu për mes zëdhënësit të AKP-s, jëmë interesu edhaj më ka thonë se është fjalla për mos kompletim të dëshmive. Dhe më thonë nuk kanë ofru dëshmi të mjaftushme në dokumentacion në tyre. Mirë për zhdukje s'ka pasë. E keni monitoruar ju kritë procesin se e si ka shku në mënyrë që ti evitoni këto pak nacit dhe dyshimet se mund ketë pasur tendencë dhe individet saktuar? Jo që kemi monitoru, për ne kemi formu edhe komision. Edhe mandje ka pas rast që edhe antartë komisionit, edhe antartë kryesi sindikatës kanë mbet jashtë. Po kanë anku në rastin e listës preliminare edhe në momentin që kanë anku, dikun 80 punëtorë kanë anku, 50 punëtorë kanë fitu drejten. Sepse fillimisht me listë preliminare kanë qenë veç 63 punëtorë. Që që ne nuk kemi në shumë madje, kanë dohë që kemi zhjetë dikun edhe 22 emra tjerë, që zyrtarë gabimisht, në konsiderujmë që gabimisht, i kanë fut listë tonë, mirë për në edhe me thjerës i kemi shiku dokumentacionit, e nuk kemi reju. Gjithë ata që ndodhen listë, ata e merituajnë, se kanë punu ma shumë se 3 vjetë. Edhe unë që ditë në kur diku shtetë është e papranur. Po të tjerët, numëri total, po përni që është 232? 232. Po i bje gati gjysma kanë vetur e aftisës. Mirë për të është fjolla për kategorin e cila është pensionu edhe kanë rrujet para 2014. A duhet të privohen edhe familjet e tyre nga kjo e drejtë? Si pas në është ju, si pas AKP-s po. Edhe është një shkeli e ronë që bëtë aty në njerëzë. Është shkeli e ronë. Mirë po, kjo është shkoku i aty në ligjeve me cilat po punën AKP-ja, dhe më thonë, qeveria dhe kuvendi nuk i ka ndryshu ato ligje, ma dje dhe Ministria Punës që është kompetente për këtë qështje, nuk i kanë bërë ato ndryshime dhe nga kanë metë njërës tjashtë. Ju që kanë metë veç të Gazetës e Lindja, po kanë metë edhe të njësive tjera, kanë metër jashtë edhe të ndërmorjev tjera. Me këto ligje. Gjithashtëherë kemi proceset të tila si kur ripërsëritet një loj drame në mes të punëtorëve se kush po përfitone, kush jo. Dhe që, tash, në mes punëtorëve, tash, din pak nashësi, jo shumë e vërtet, në mes të atyre që kanë përnu dhe atyre që kanë përfitu, edhe këta që realisht nuk kanë përfitu. Mirë po, unë e kam fëtu të ubimin e punëtorëve para pak ditësh, edhe kemi bisedu për këtë qeshtje. Nuk kanë dohë asë një kundërshtim në mesin e punëtorëve, ma dje ka posët për atyre që kanë qenë të privu nga kjo drejt, ata jënë bindë se ne nuk jemi fajtuar, po fajtuar jënë ligjet AKP-s edhe institucionet. Shumë për i tyre, zotri Bekolli, janë ankuar në dhomën e posaqme në Gjukatës Supreme, ku presin që të fitoj drejtësia. Nuk e shojnë si të rëndësishme mjetët financiare, por dignitetin dhe kontributin e tyre dhenë me dekada në si punëtor të Gazetës Rilindja. Dhe në dakordohën edhe me ta, sepse është prekën e identitetin e tyre, individual e profesional, po edhe në identitetin e tyre familjarë, një kësisht, sepse dikush nuk është jetë, edhe si pas nështë, është dashtë me përfitu edhe familja. është dashtë, tash ka punu njëri ju aty, edhe ka kalu në për disa faza, sepse me punu në informimi ju e dini, që ka është informimi, plus asaj ne kemi punu... Në rëthona krejt tjera. Ne kemi punu në për rëthona krejt tjera, kur jemi ra, jemi bastis, ka kolik që jenë vra.
Mandej ka, ka që jenë për ndjek, jenë burgos, edhe na kemi dalë në teren, po nuk e kemi di që kthehemi në mbrëmje. Kjo është puna e gazetarit, në çfarë dorë kanë apo viti që punon. Po, kemi punuar në parathona të luftës, e për neve kjo është shumë e dhimbshme, po ne, si udhëheqje gazetës, vazhdimisht, do të thonë, ne, për neve është e papranueshme, jenë papranueshme këto ligje, po nuk është e papranueshme lista, se këtu po bëhet një gabim. Dhe ju nuk keni fajtori. Jo, se na nuk kemi fajtori. Kësaj situatë që po ndodhet. Se të gjithë ata që janë listë, ata e meritojnë, se kanë bënë më shumë se 3 vjet. Edhe a ka dhe nga ata që janë jashtë listës që kanë punuar për vitet të tëra në gazetën Rilindja? Po, edhe herë nëse. Në mesin atyre që janë jashtë listës. Po. Sigurisht ka dhe nga ata që kanë punuar shumë gjatë dhe kanë vetë. Kanë punuar 20-25 vite, janë pensionuar aty. Që është tragjike, që ka ndodhë. Mirë po. Sa ka fat AKP që ti derdhë mjetët tek se cili punëtor nga këta që janë në listë 112 që do të përfitojnë nga 20%? Kur është afati i fundit? Praktikisht pas listës përfundore, pasi të përfundoi periudha e ankesave në gjykatë, do të thotë AKP-ja veç është dashur me fillu tash me fillu atë derdhën e mjetëve. Mund të ndodhë këtë vit apo duhet të pritur? Unë besoj që brenda 9 orë, brenda javës ne synojmë të takohemi me dikon nga udhëheqja dhe të shohemi për ndryshe do të organizojmë një protest para AKP-s për me përshpejtu procesi se kjo është e tepër që ka ndonë. Zotri Pekolli, unë ju falendroj që ishit me në studio dhe diskutuam për një temë që nuk ju prek vetëm juve si individ dhe si ish udhëheqës i Rilindjes, por shumë punëtor, 232 që kanë pritur të marim pjesën që ju takon në procesin e privatizimit, por së dështjet AKP ka vendosur një list me 112 persona, bile ata t'i gëzojnë ato mjete për kontributin që kanë dhënë në shumë periudha. Nëse kemë edhe pak hapsir, unë dhe dëhja të prekja edhe një problem, që është të jetë me rëndësi, sepse ne që kemi dalë në pension, dhe me thonë, nga Rilindja dhe Bujku nuk përna njëhen ato vite që kemi përnu dhe kemi dollë me ka 100 euro. Qeveria, këtë rast, kuvendi, deputet, sidomos është defektit e deputet e kuvendi në Republikës Suzovës, kanë fillu po talën me këtë kategori. Sepse, dikon, në maj, në prill, kryeparlamentari Konjufca kanë nënshkru plotësim ndryshimet e ligjit për pensione, edhe ka pas kjo ligjë mu miratu diku në majtë qëshorë, edhe ande nuk është miratu zhagitën prej seancës seancë, që për neve është shumë e pa kuptim, edhe është një talje, një nënçmim i kësaj kategorie, cila ka dhonë kontribut për vitet tona në ndërtimin e shtetit. Faleminderit edhe njerë shumë, zotri Pekolli. Faleminderit edhe për jush. Faleminderit, që është i knaci. Vazhdojmë magazinën informative Info Plus, të ndëruar shikues, jemi dëshmitarë çdo ditë kronika vëzeza të cilat flasin për dhunë në familje, ngacmim seksual, e lajme të tjera të ngjashme që kanë për temë shëndetin mendor, duke treguar se shëndeti mendor i shoqërisë po shkon duke u rënduar. Për këtë temë, siç ju paralajmëruam edhe në hyrje të magazinës, do të flasim tani me psikologën Ibelinda Halimi. Zonja Halimi, mirë se erdhe në studion e RTK-s. Mirëmbrëma, faleminderit. Për pëtesën, knasi i muri këthi prapë. Faleminderit shumë. Ju jeni në kontakt drejt për drejt me pacientët apo klientët, nëse mund themi, të cilët kanë të lashe psikologjike. Qëfar flasin të dhënat e juaja për shëndetin mendor në Kosovë? Atër une i referuona praktikës klinike, me që t'jem shumë e sinqertë në që se ishtë dashtë edhe kishtë qenë mirë me u referu të dhënave statistikore të dolja nga studimet, po fatke qesh nuk është që ka shumë studime në vendin tonë, si dëmas ato që janë të bazuara në praksën klinike. Situata ndoshta që na kemi prit që pas kësaj periudhës pandemike me pas një përmirësim, letë themi, me pa një
dritare ndoshta të përmirësimeve në aspektin e raporteve, në aspektin e marrëdhënieve ndër njerëzore, fatkeqësisht nuk po ndodh. Thënë, nuk është ka ndodhur kjo, njerëzit edhe nëse po kërkojnë ndihmë për probleme të ndryshme në sferën e shëndetit mendor, ta themi janë të limituar për shkak se shërbime të tilla në institucionet publike po ashtu profesionistë shëndetit mendor janë të limituar, domethënë kuptimin e dhënies së ndihmës, nuk ka mjaftueshëm të punësuar të tillë, ndërsa në aspektin e marrjes shërbimit privat, ajo është e kushtueshme dhe një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve, përfshi dhe krizën aktuale që është ekonomike, nuk e kanë mundësinë me përballu. Po, keni dhëna ju afërsisht se sa është përqindja e qytetarëve të cilët kanë probleme me shëndetin mendor. Jo. Në ditën botërore të shëndetit mendor diskutuam me psikiatrin Pirit Agani dhe ai tha që në nivel global rreth 25% të qytetarëve kanë probleme psikike. Globalisht mujem me fol me kësi shifra, mirë po në çfarë ju referohemi po. Është shifër shqetësuese për juve si profesioniste. Po, është, po jo vetëm për neve si profesionistë të shëndetit mendor në këtë vend vogël, po në përgjithësi, domethënë, na që kemi bë studime në kuptimin edhe kemi marr pjesë në tribuna shkencore diskutuese, domethënë pjesa është rrit numri i klientave që kanë kërkuar ndihmë, po nëse i referohemi specifikisht me një numër konkret në Kosovë nuk ka dalë as domethënë Instituti i Shëndetësisë Publike nuk e ka thonë një numër tillë, që e ka për detyrë, do të thënë, për me mbledh të dhëna për të gjitha problematikat, se jo vetëm për sferën shëndetit mendor, ndërsa aktualisht shëndeti mendor është i rënduar dhe kjo po flet ndoshta me pak kronika të cilat po arrin me u raportu, po imagjinoni problemet e tjera që nuk raportohen fare. Por jeni ju profesionistë që i dëgjoni rrëfimet e historitë të tyre çdo ditë, madje i dini edhe faktorët që mund të ndikojnë në një gjendje të tillë mendore, e folet pandemin, pastaj edhe krizën ekonomike që po e shështon një veç Kosovën, tashe sa muaj. Çka mund jetë një faktor tjetër që i bashkohet këtyre si çështja e izolimit në situatën pandemike, por edhe ana financiare e luan rolin e vetë, edhe në rast kur kanë nevoj, nuk kanë mundësi të ndjekin seanca të një pasnjëshme, sepse e dim me një takim me psikologun nuk mund të lehtësohesh emocionalisht, pavarësisht që mund të zbrapsesh duke i treguar gjithë problemet, historinë tënde, por jo dhe të trajtohesh si duhet. Atëre, për me pas një problem në sferën e shëndetit mendor, nuk duhet domosdoshmërisht me qenë një faktor i izoluar, si për shembull pandemia ose kriza ekonomike. Më thënë, zakonisht, problemet e shëndetit mendor janë multifaktoriale. I paraprin, për shembull, një nxitës që mundet me qenë ambientet, situacional, pra, është problematika emocionale, ndoshta kohët gjohet e patrajtuar në aspektin klinik, ose në qfarë do aspektit tjetër. Pastaj vinë problemet e sëmundjeve kronike të cilat e kanë një kosto të jashtëzakonisht të lartë në aspektin e trajtimit në vendin tonë, duke pas parasysh që sistemi nuk funksionon fare në këtë pikë, thënë të gjitha shërbimet në aspektin e shëndetit duhet me u pagu nga klientët, pacientët në këtë rast, edhe ideja është që kjo kosto është mjaft e lartë, edhe tash çfarë kualiteti ofrohet në klinikat të ndryshme private prapë, është një përpyetje dhe lë për me u diskutu tutje. Nuk ka sigurim shëndetësor, do më thënë nuk mbulohet asnjë shpenzim në të gjitha problematikat, jo vetëm problematika në shëndetit mendor, shu që i bie që nëse shef, këta faktor vetëm progresojnë në kuptimin e dhënjes e kontributit për me u zhvillu një problematik në shëndetit mendor. Ndoshta krizat depresive ose epizodi i depresionit madhor, kohët e fundit ka qenë një prej problematikave që është kërku në praksën private, pra po them, ka pas adresim për me u trajtu, edhe ka një kosto jashtëzakonisht të lartë, duke pas parasysh që nga njerë ka nevoj me u mjeku edhe me farmakoterapi, edhe mandej me vazhdu me seanca psikoterapeutike, shu që i bie që në qëfseshe, me ju referu prap shifrave globale, me thënë Global Health Foundation ka dhënë një shifër e cila është alarmante, me thënë flitet që kostoja e shërimit të smundjeve mendore arrin, do me thënë shifrën, 3 trilion dolar në vit, që i bie që është një nga smundjet më të kushtueshme për me u kuru me farmakoterapi, që i bie që është
është traditur e dyta me njerë mas smundjeve terminale, që ka kosto shumë të lartë në aspektin ekonomik, pra, e blerjes të banave. Dhe këto shtete që kanë raportuar, këto shifra dhe mbashkuar pastaj, i bie që janë shtetet e cilat kanë GDP-n për kokë banore shumë të lartë. Dhe imaginoni në vendin tonë tash kur, Qalën, pika kryesore, që është psikologu klinik, që do të kishtë ndimuar në parandalim të problematikave në shëndetin mendor. Është shumë ma lehtë me u parandalu një çfarë do lloj problemi në shëndetin mendor, se sa me u trajtu pastaj. Kjo është edhe si rregull në shëndetësi, më i mirë parandalimi se sa mjekimi. Është shumë e lartë, do më thënë. Kështu që i bie që në që se ndoshta dhe për ironin e fatit, në që se këthejemi mbrapa dhe shiqojmë, na kemi pas modele jashtë zakonisht të mira, të cilat kemi mund me i adaptu në pjesën e parandalimit të probleme në shëndetin mendor. Unë nuk e di, ende prapë po them po pyes se kush është në pjesën e politikë bërjes që ka, dhe më thënë, nuk është totalisht jemi në munges të punojnë zëtë shëndetit mendor, ka, ma dje ka profesionist shëndetit mendor që janë jashtë zakonisht të trajnuar mirë. Kemi edhe brenda kuvendit deputet që janë psikolog klinik. Kështu që ideja është që ka dhe psikolog të komunitetit që është nështëta pjesa kryesore që ishtë dashtë me u fuqizu, sepse ata këshin qenë persona që këshin distribu pastaj klient dhe ishtë letu për shëmbull pjesa dhënjes të shërbimeve. Sikur se këto bashkësit familjare të shëndecis që i kemi në të gjitha lagjet e Prishtines, cilat japin pëthuaj se shërbime shumë të mira, po ju mungon akteri këtë që cili ishtë dashtë me edhe ja u kishë facilitu punën, do me thënë, edhe stafit, po edhe klientave cilë të janë të pritë, se është i stërngarën kumë, edhim, dhe më thënë, ka gjithë farë profesionisti, po nuk ka psikolog klinik. A i bje kjo që nëse nuk mirë mbanë të dyja paralelisht, shëndeti fizik dhe i mendor nuk mund ketë një sukses. Pra ndaj është shumë i madhë roli, jo vetëm i mjekut familjar, por edhe psikologut në këtë trekëndshin pacient, mjek, psikolog. Kjo është e pa diskutueshme, po na vetëm për e diskutojmë në aspektin medial, po mbetemi këto, po tentojmë e bo një farë vetëdisimi, po kjo nuk është ka ndodhë veç sot, na nuk jemi të diskutu vetëm sot për këtë problematik. Tashe ma shumë se 7-8 vite, dhe më thënë, unë jam një prej zërave, më të ndjeshëm doshta në komunitetin e psikologëve që ngre këtë çështje. Edhe jam mirënjohëse për shembull sepse mediat janë ato që ndoshta më shumë se sa kushdo tjetër kanë kontribuar në sferën e shëndetit mendor, duke u munduar që përmes le ta themi emisioneve të ndryshme ose paraqitjeve të ndryshme me kontribu për me ngrit vetdijen edhe me kërku ndihmë kur problemet janë ende në fazën simptomatike, pa u bo sindrom dhe pa kalu në patologji pastaj. Na nuk po themi që problematika shëndetit mendor nuk janë të kurueshme, ato janë shumë të kurueshme, mirë po ma letë është me parandalu një depresion, një angst, një çrregullim të sjelljes, një çrregullim të ngrënit, po edhe çrregullimet e tjera. Se sa me i kuru ato, dhe ndosha një thiri ose apel kështë me qenë që ju lutëm bashkohoni dhe ndimojen njëni tjetërin, sepse nga proceset më dëvështira ose më delikate për me u kërku ndim është për problemet e shëndetit mendor. Ndoshta për problemet e tjera ki dhimbje, ki për shumbull pasqyrë klinike, evidentan një problematik caktune dhe i adresosh, ndërsa në sferën e shëndetit mendor, vetëm kër eskalon, do me thënë, dhimbje e brendshme, manifestohet me një dhimbje të jashtme që munden me qenë potencialisht eksternalizimi ose nxjerrja jashtë e dhimbjes së brendshme, e cila nuk po ka mundësi me u menaxhu më, pasqyrohet në sjellje agresive dhe probleme tjera që po i shohim çdo ditë në shoqërinë. A mjafton zonja Halimi vetëm mediat dhe fushatat individuale ose të shoqatave të psikologëve në këtë rast profesionistëve pa u ngritur zërin nga vetë institucionet tona? Kishim 10 ditë më parë ditën e botërore të shëndetit mendor dhe asnjë aktivitet i vetëm nuk u organizua nga shteti për jashtim shoqatës psikologëve që mbajti një kongres me numër të madh të pjesëmarrësve ku u ndan përvojat, tregimet e tyre dhe
humnimtimet e tyre shkencore, por beti aq. Mjafton kjo? Më thënë, nuk mjafton, ma di është e dhimshme, ndoshta, për komplet shoqrin. Une nuk e di, a ka diçka ma të vlefshme, se sa shëndeti me ndore një kombi. Edhe ti shef gjdo loj debati, prej ma banaleve, dheri ta ato që tentojnë me pas diçka kualitative brenda, por asnjëherë nuk shë ndoshta një të paktën një 40 minutë që i kushtohet pjesës ma vitale të kombit që është shëndeti mendor. Edhe nga të gjitha ato sjellje që i shohim nga debatet publike, ti shef që edhe personat cilët janë duke diskutuar aty kanë probleme të dukshme në aspektin e menaxhimit të impulsit, në aspektin e komunikimit. Dhe imagjinoni, ata janë 24-24, madje edhe reprizohen, që i bie që konstant edukojnë popullatën tonë me një nivel të tillë të sjelljeve dhe problematikave të cilat nuk janë të trajtuara. Sepse të etiketosh, ta thrasësh dikon me një emën caktuar që nuk është i mirë, që ka për konotacion, dhe me thënë, edhe pjesën e bullizmit ndoshta, edhe kjo promovohet, dhe me thënë, e është e dhimshme, dhe mandej të gjitha probleme shëndetit mendor për mblidhe në ditën e shëndetit mendor, që prapë është ironike ideja që na nuk duhemi me kontribu vetëm atë ditë. Më thënë, nuk duhet me ndohë përvoja klinike dhe me ndohë hullumtime që kanë përbëz, ndështëta, leta themi, maksimumin e 50 pytësorve, sepse problemet të më populat janë shumë ma të thela se sa këto tribuna shkencore dhe këto diskutime. Leta themi pa u keq kuptu në opinionin publik që po kemi për tendencë me diskreditu dikend, as pak jo, mirë po duhet me u bashku të gjithë dhe duhet me qenë institucionale, shumë bukur e that jo, në që se nuk punohet, nuk ka politikë bërje në pjesën institucionale, atër me forca vetanake ti mundesh me u kuptu edhe me u keq kuptu prej një opinionin publik, sepse po vjen nga një individi caktuar. A mund tjetë kjo, pikrisht kjo, kjo mos interesim, nëse mund themi nga vetë institucionet përkatëse për të vunë në qendër të vëmendjes shëndetin mendor të qytetarëve të vendit, si rezultati kësa i kemi edhe çdo ditë kronikat e zeza ku raportohet për dhunë në familje, dhunë ndaj gruas, dhunë ndaj fëmijëve, ngacmim seksual, vrasje, edhe vetë vrasje. Po, tash ideja është që na nuk mujmë me thonë me saktësi, nuk e di kush është në këto, le themi, këto komisionet cilat ishë ndasht në artu problematikat të tila. Unë mendoj që nuk është po ju bëjnë vretje shumë as kronikat, as raportimet. Unë me saktësi të plotë them që edhe këto raportime dhe këto kronika janë shumë të vëbekta në kuptimin se sa është problemi, më thënë, është edhe më i thellë se kaq, edhe janë shumë ma shumë, dhe më thënë, prezente se sa ato që raportohen, edhe ideja është që nuk është që nuk e din, më thënë, ka njerës të cilët e din këtë, egzaksisht e ndoshta janë edhe vetë ushtrues të formave të ndryshme të dhunës, ku do ku janë, përfshirë dhe institucionet, sepse nuk është dhunë vetëm pjesa kur ti e godet diken fizikisht, dhunë është edhe dhuna psikike, edhe dhuna verbale, edhe kërcnimet e ndryshme të cilat bëhen në baza ditore. Më thënë, dhe këtu nuk ngritën asë kundë, dhe në qëfëse ti pyet, për shumbull, kur adresohen praksis klinike, një nga pytjet e shpeshta është se qëfar keni ndërmarë për shëmbull, në që se është viktime ndo njërës nga dhunat, ose, më thënë, klienti potencialisht, edhe përgjigja më shpeshti që e merë është se kujt i adresohen. Nuk kanë ndonjë adresë. Kjo është e dhimbshme, do me thënë, sepse ata kanë humbur komplet besimin institucional që qështja atyre miret edhe zgjidhet, më thonjë za, sepse pasi që të është, le ta themi, pasi që është ushtruar dhunë në dikend, është minimalja, jo që ka mundet me bojë institucioni për me ndohë drejtësi. Dhe ma ndekë komplet pjesa të trajtimit kalonë të profesionistët të shëndetit me ndohë. Dhe ti nuk i ke, do me thënë, asë në dhe ke urgjensë dhe ke emergjensë, dhe ke mjekë që punojnë aty për çdo lëvdatë, por nuk ke për shumbull psikolog që japin shërbim në krizë. Edhe në qëfë se shef një nga, le ta themi,
strukturat më të bukura për dhënjën e ndihmës së psikologëve në sfera të ndryshme, përfshi edhe dhënjën e ndihmës në krizë, ka shteti britanik, na kemi pas fatin mu eduku, e kemi ofru falas këtë përvoj, pa kur far kompenzimi material, dhe jemi refuzu në të gjitha instancat e politikë bërjes për me i fut këto struktura pse, në shëndetin nuk mendor. I ka konvenu, ose kujt i ka pengu kjo gjë? Nuk e di, as kujt i ka konvenu, as kujt i ka hyrë në punë, kemi marë përgjigje që ka gjëra që janë shumë ma, letë themi, ma emergjente, se sa kjo, dhe nuk e di, a ka ndo një gjë, ma me prioritet, se sa shëndeti me dorin i kombi. Edhe një pytjet fundit e dashur, më herë është tragjikuar një person me probleme mendore, ndoshta familja ka mbajtur të izoluar, edhe shoqëria e ka stigmatizuar, ka kaluar edhe në përbullizëm. A ka ndryshuar kjo qasje tash dhe vinë tek psikologu apo psikiatri vetëm kur bëhet vonë, apo është ndruar vetja e qytetarëve? Ndoshta njerëzit ishin adresu problemet pra po them të pjesa simptomatike ose sindromale, pa u bë patologji, mirë po për shkak të shtyne kufizimeve që i diskutum dhe që i kemi ngrit tashe sa herë, që nuk përdu me u përsërit, që kjo është ndoshta kushtëzimi i parë negativ që ndodhë, sepse ti nuk ke mundësi me pagu shërbimin psikologjik. Njerëzit ndoshta vinë nga njerë nuk po them vonë, por e kanë shtyer deri në kufirin e skajshëm. Dhe ti shef që një nga problematikat më të shpeshta që e adresuohet praksis klinike pas çrregullimit gjeneral të ankthit dhe le të themi epizodeve depresive është çrregullimi i ankthit të shëndetit. Do të thënë pacientët vinë me dosje kaq, kanë shëtitur të gjithë profesionistët e shëndetit në përgjithësi, duke filluar nga gastro deri te kardiologu, do të thënë përfshir ortopedin, përfshir edhe të gjitha ndoshta smundjet interne ose po njëherë. Edhe vjen për shembull me një kokdhimbje e cila nuk ka gjetje klinike ose vjen me dhimbje të kockave e cila nuk ka gjetje klinike ose vjen me dhimbje të abdomenit, pjesës së poshtme të abdomenit e cila nuk ka gjetje klinike dhe i bie që të gjitha këto problematika, sepse ai dhimbjen e ndjen, nuk është që nuk e ndjen, as nuk është duke e stimuluar të pjesë, ai është duke e ndjer dhimbjen, nuk ka gjetje klinike, më thon tabloja e neurologut është e pastër, tabloja e kardiologut është e pastër dhe i bie që është puro ankthi e shëndetit, do të thon ankth i cili përjeton për shëndetin e tij dhe kjo ka bazë psikologjike, nuk ka bazë organike. Edhe ideja është që tash da mundemi me argumentu, ndoshta ko shumë gjatë bashkë, mirë po nuk është që i penalizon ndoshta kjo, i penalizon edhe një struktur tjetër ose një halk tjetër që qalon shumë, sepse mjekët shumë rol, po them shumë rol, madje nga njerë nuk i referojnë asnjëherë të psikologu, pasi shohen që disa nga kolegët e tyre nuk kanë gjetje klinike. Dhe kjo ndosha, dhe kjo pavet, leta themi, jo pa dituri, po nuk e di është e qëllimshme, a jo e qëllimshme, sepse ata duhet të edukohen në këtë proces dhe të din që në qofse diçka nuk ka gjetje klinike, sepse është e letë, ti ke analiza, ke angazheri, e përmendëm që është shumë rëndësishme ajo halka, duhet ta promovojnë, mjeku, psikologu dhe pacienti. Duhet ta promovojnë, duhet ta referojnë, sepse kështu e edukojnë edhe klientin e tyre. Jemi krejt në fund sekondat e fundit të kësaj hapësire televizive, unë ju falenderoj shumë, gjithmonë kur flitet për shëndetin mendor dhe tema të tilla që janë të ndjeshme, duhen orë të tëra për të zbërthyer si problematik, por gjithmonë mesazhet janë të qarta për drejtuesit e institucioneve që të bëhet më mirë bon se heqë. Faleminderit shumë edhe njerë. Faleminderit edhe juve, kënaqësi me u bashku në studio. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, ne këtu kemi arritur edhe në fund të magazinës Info Plus, në emër të ekipit realizues, ju falenderoj për vëmendje, bashkëru pafshim.